Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Receta e bukurisë që ju heq 10 vjet nga fytyra, ja si ta përgatisni. E bardha e vezës, ndani të bardhën e vezës në një tas. Masazhojeni këtë përbërje mbi lëkurë dhe lëreni të thahet për të paktën 15 minuta. Më pas shpërlajeni me ujë të vakët. E bardha e vezës përmban vitamina E dhe B të shkëlqyera kundër përkeqësimit të membranave qelizore dhe përmbrojtjen nga rrezet e dëmshme të ultraviolet, ose thënë ndryshe të rrezeve të diellit. Vaj i ullirit. Karakteristikat e vajit të ullirit janë të njohura dhe ai e ndihmon lëkurën që të qëndrojë e butë dhe e mbrojtur. Provoni që ta masazhoni lehtësisht disa pika të vajit të ullirit në fytyrë përpara se të shkoni të flini dhe më pas mbulojeni atë me një peshqir tepër të butë. Frutat dhe gjithashtu perimet. Frutat e freskëta dhe perimet në përgjithësi, ato të pasura me vitaminë A dhe D, do të kontribonin për ta mbajtur fytyrën tuaj më të freskët dhe gjithashtu të tonifikuar. Mungesa e vitaminës A në fakt është një nga shkaqet e tharjes epidemike, pra edhe të formimit të rrudhave. Vitamina A gjithashtu stimulon edhe prodhimin e kolagjenit, favorizon rigjenerimin qelizor, ndriçon tonin e lëkurës dhe heq njollat e errta të formuara nga dielli apo edhe nga mosha. Lëngu i limonit. Priteni një kokër limon në gjysmë dhe masazhojeni një pjesë mbi rrudhat e fytyrës. Aciditeti i lëngut të limonit e bën lëkurën tuaj shumë herë më të lëmuar dhe gjithashtu ai zvogëlon shfaqjen e rrudhave. Nga ana tjetër, në qoftë se ju e aplikoni atë të freskët, kjo do të ndihmojë edhe në zbardhjen e njollave të lëkurës fal përmbajtjes së acidit askorbik. Masazhi antirrudh. Masazhi duhet që të bëhet duke marrë një pjesë të pambukut dhe ngjyeni atë më pas në tonikun tuaj dhe përdoreni për të masazhuar disa minuta fytyrën. Përqendrohuni në zonat kritike të rrudhave, si për shembull rreth syve, ballit dhe qafës. Ndërkaq, nëse dëshironi që të shijoni një moment të relaksimi, ju duhet të konsultoheni me një klub shëndetësor ose një qendër estetike dhe të përfitoni një trajtim të vërtetë relaksues për fytyrën. Maskat për kujdesin dhe gjithashtu rigjenerimin e fytyrës janë një zgjidhje e mirë, sidomos kur bëhen me produkte natyrale që të gjithë i kanë në shtëpitë e tyre. Këtu ne do t'ju prezantojmë një listë të maskave të bëra në kushte shtëpie, të cilat realizohen shumë shpejt dhe ndihmojnë në rigjenerimin dhe në ushqyerjen e fytyrës. Tërshëra. Tërshëra ndihmon në përtëritjen e fytyrës, e cila gjithashtu ndihmon për sa i përket çerjes së lëkurës. Merrni një filxhan tërshërë dhe hidheni në gjysmë filxhani me ujë të ngrohtë. Lëreni për pak minuta dhe shtojeni 2 lugë filxhani kos dhe mjalt. Aplikojeni maskën në fytyrën tuaj për rreth 10 minuta. Banane dhe mjalt. Kjo maskë ndihmon në hidratimin e lëkurës së thatë, lufton bakteret dhe i jep shëndet gjithashtu lëkurës. Merrni një banane të pjekur dhe shtypeni derisa të marrë një formë pureje. I shtoni 2 lugë mjalt dhe disa pika lëng limoni të freskët. Maskën e përftuar vendoseni në fytyrë për 10 minuta. Kakao dhe kafe. Maska ndihmon në heqjen e qelizave të lëkurës së vdekur nga fytyra dhe e forcon atë. Në një gotë me qumësht ju duhet të hidhni 3 lugë të vogla kafe dhe 3 lugë të vogla kakao. Përzieni mirë dhe më pas shtoni aty edhe disa lugë mjalt. Vendoseni maskën në fytyrën tuaj dhe prisni sa të thahet përpara se ta lani. Uthull. Uthulla e mollës është shumë e dobishme për lëkurën e fytyrës.
Hidhni një lugë uthull në një filxhan me ujë dhe vendosni atë në fytyrë. Avokado dhe mjalt. Avokado gjithashtu është shumë i mirë për fytyrën dhe i të thatë dhe kur përzihet me pak mjalt lufton bakteret dhe aknet. Pasi ju ta keni shtypur avokadon, nishtoni një lugë mjalt dhe përzierjen mbajini në fytyrë për të paktën 10 minuta. Qumësht. Qumshti është përdorur gjithmonë në trajtimet e fytyrës. Merrni pak qumësht pluhur dhe përzijeni me ujë. Vendoseni atë në fytyrë dhe lëreni që të veprojë. Më pas, lajini fytyrën me ujë të ngrohtë. Të bardhat e vezëve. Nëse përzijem një përbërës të dobishëm për lëkurën siç janë të bardhat e vezëve me kos, maskën e përftuar do të na ndihmojë shumë në rigjenerimin e lëkurës. Hidhni 2 lugë kos tek të bardhat e vezëve dhe në fund për ta hequr maskën e fytyrës përdorni ujë të ngrohtë. Luleshtrydhe. Luleshtrydhet pastrojnë poret dhe heqin pikat e zeza të fytyrës. Pasi të keni grirë luleshtrydhet, shtojeni pak kos, mbajini maskën në fytyrë për 10 minuta dhe pasi ta keni hequr do ta ndjeni fytyrën tuaj më të freskët dhe të butë. Majonezë. Majoneza ka përbërës të cilët i bëjnë shumë mirë fytyrës. Përhapeni majonezën në fytyrë dhe pasi ta keni shpëlar, lëkura juaj do të jetë më e butë dhe njëkohësisht më e pastër. Kastraveci. Kastraveci bën mirë edhe për lëkurën e thatë dhe atë të vajosur. Shtypeni kastravecin ajsa të krijohet një sasi tuli dhe përzijeni më pas me salcë kosi. Edhe pse është një maskë e cila nuk vjen erë të mirë, rigjeneron lëkurën dhe redukton njollat e fytyrës. Maska për fytyrën me të bardhën e vezës. E bardha e vezës është një element kryesor në shumë maska për fytyrën. Ajo është plot me proteinë dhe e lë lëkurën tuaj të butë dhe të lëmuar. Ju mundet të përdorni thjesht të bardhën e vezës në fytyrë ose të shtoni disa përbërës të gjetur në çdo kuzhinë për të zbutur lëkurën e thatë, tonifikuar lëkurën e yndyrshme dhe kuruar lëkurën e acaruar. Gjithashtu ju mundet ta përdorni të bardhën e vezës së bashku me kosin. Përbërësit janë 2 të bardha vezësh dhe 2 lugë gjelle kos. Ndani të bardhën e vezëve nga të verdhat e vezëve dhe vendosni ato në një tas. Shtoni 2 lugë gjelle kos, mos përdorni salcë kosi. Përzijeni së bashku dhe vendoseni përzierjen në fytyrë. Lëreni në fytyrë për disa minuta dhe pastaj pastrojeni fytyrën me ujë të ngrohtë, më pas me një pecetë të ngrohtë. Maska e fytyrës për sa i përket limonit dhe mjaltit, kjo ka një efekt të zbutës. Kjo maskë është e shkëlqyer për fytyrën e prirur për puçra, por është e mirë për çdo lloj lëkure. Përbërësit që juve do t'ju duhen janë një e bardhë veze, 2 lugë gjelle mjalti rrjedhshëm, 4 lugë gjelle lëng limoni, 3 lugë gjelle kos. Përzijeni së bashku të gjithë përbërësit dhe vendoseni maskën në fytyrë. E lini për 15 minuta dhe më pas lani fytyrën. Pjesën e mbetur mund ta ruani në frigorifer deri në 1 javë për ta përdorur sërish. Maska shtresëzuese. Mundet që t'ju duhet një e bardhë veze, gjysmë lugë gjelle vaj ulliri, vaj kokosi ose vaj bajamesh, 1 lugë gjelle miell, 1 lugë gjelle sheqer kavë dhe 1 lugë gjelle qumësht. Përzijeni përbërësit mirë dhe më pas vendosni maskën në fytyrë duke e shpërndar me lëvizje rrethore. Në këtë mënyrë, duke e pastruar atë, shtojeni më shumë sheqer nëse doni një pastrim më të thellë. Lëreni maskën për 15 minuta para se ta pastroni. Pas pastrimit ju mund të përdorni ndonjë hidratues për të bërë të mundur qëndrimin e vajrave brenda në fytyrën tonë. Mirëpo, siguroni që asnjë prej këtyre përbërësve nuk ju shkakton alergji para se ta aplikoni në fytyrën tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!